Unë të shpënduri pretendoj që një jetë të kemë bërë të shpëndurira, po them që kjo e fundit si nisëm, një marrëdhënie që kam, mund të afus të gjithë në kontekstin e një shpëndurie. Unë kam një raport me një vajzë prej gati po thoi se 4 vitesh. Ka qenë kështu diskret si raport, e kam ruajtur. Ideja është që... E ketë aktualisht, dhe më thëmë. Po, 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 po. Bashketoj është një... Po, po, po. Bashketoj që në kone Covidit. Është Shkodrane, por, si thua, është le rritur në Tiranë. Është një vajzë, një familje të thjeshtë, të varfër, si më thonë ekonomikisht, po shumë të pasur në shpirt. Është pa baba, është shumë e rresur në mosh, dhe ajo futë, si thua, është spontani shumë dhe në rrugën e baletit. Shumë të atëmanë spontanisht, dhe pse merim disa akrobacira, kështu të vetat. Pra është në tjetën, po themon, profesion... Po, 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 po. Sëpse shiko, ca linë pytja prapën balet. A te, a, se... Ase më shkallë, lasë, s'ka rrë në fare. Po sepse unë e kam thë dhe një intervjisë mërë para, që unë e me mërtuar në baletin. Dhe, si më thonë, në baletit dhe jetë gruaj jemi përjeqme, në bashkullëtharje të stime, dheri sa të kemë frëmë. Kjo ndosht të kalonë të si redhoj dhe personat që kanë pas lidhe me të fushë, të kanë raporta mua. Por që jam i sigur që kjo person është person i fundit. Por shumë arsye që edhe mund t'i shpjegoj. Ajo erdhi... Sa ko, nëse mund pysh sa ko, për sa ko është me të njeni... Unë atë, a e ka ardhë, e kërkova unë për t'ardhur të kumë, si thush, një tip audicioni, në studio, në shkollë, një vajzë e re, shumë e ndrojtur, nisi të bëjt disa gjëra, kështu individuale, po e shifja, kishtë edhe me syrin tim, se mundohë mund të fundin të kënjëri, kështu të ledzoj kështu për brëndës, si më thënë, ose nën petë. Kishtë edhe gjatë potencial, dhe psa ishte pash pres fare. I thash një mundësisë më dhe për të ardhur prapë, ditën tjetër, erdi, dhe pasaj fillon e të asistonë të aty, si më thënë pjesë në studios. Gjithë më shumë një mënyrë shumë periferike, dhe duke punuar fort. Por, nga aty pasaj, kjo pjesë, më thënë e kësaja, si që që dhe tjerve, ishin të atashuar edhe atë në televizion kë punoja. Shifja gjëra këshu, se dhe që nuk e di është mirë për t'i thënë, po. Njëriu, do në shoqëri është ndarë me dy standarte, dhe është njërës që, si të themë në ty, ne respektojmë më shumë njërës që kanë më shumë klikime në Instagram, se saj që ka më pak, sepse jemi dy standarte në shoqëri si njërës. Po, ka njësë vlerësimi të një nga follow, like... Po, pa tjetë, këshu është. Ne jemi shoqëri që, më falë, e respektojmë e lisin, sepse në shërben, kësh me ndimi im. Kërë e theme e lisin, është njësoj se lidhe me historinë e Alfios. Pa, pa që. Po, njërës në shërben, ku thonë, i e me i miri. Lisë është djali gjëndur, a i nuk e bërë mbështire se i duket, a i ashtu është. Po në momentin e parë që lisi, do të provoj njerëzit, flasë si kolektiv, se nuk do specifikoj individ. Pa, besoj që do ishin shumica... A i është, e ka shumë kolaj për t'i vënë prov. Kështu ishte dhe puna me këtë vajzën aty ku punoja unë. E në përkëmnin, nuk e përfilmin, e diskriminonin. A kupton sepse një vajzë që në fillimet e veta, po themi nuk ishte trajtuar, ashtu si duhet ishte trajtuar. A kupton se vinte edhe nga i familje ju në gjëndje. Po mua njërë të gjërat kështu dhe më qarmatosi dhe më thyen shumë dhe i shof me të tërsy. Shof do në syrin e njëriju që do të bëhet, do të integrohet,
Po nuk e gjen ndoshta atë. Askush t'i japë mundësinë, a kupton? Shumë mungon kjo ndonjëherë. Ndonjëherë duhet të personat vetëm t'i japësh atë mundësinë, ndoshta është. Por unë jam thënë që nuk të rriqem. Kupton, duke krijuar tjetër si më thon mundësinë. Edhe në profesion. Këtu pasaj vinë gjërat që lindin edhe shkëndijat. Janë ca gjëra që, okej, okay, nuk e di nëse është mirë dhe t'i ndaj, po okej, okay, pos... E këtu ta një... Vinte... E, vinte... Se di... Vinte në punë të kunë e vrarë. Nga rrethana e familjes, a kupton? Është i thuash një herë kur mund t'jesh edhe i paveshur, po themi tamam, siç duhet, një herë dhe jemi plotësimin e gjitha vakteve, sepse shifën gjërat aty, se ne punë aty dhe hanim. Thash unë monitoroj e gjithë shkaf, po... Kjo pasaj më bërë i thash të fokusosh edhe më shumë në nëse si ajo funksionon të aty. E, pas ndosht atë... Po, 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 pa tjetër, pa tjetër. Po, një vajzë shumë këngulse, po dhe shumë edhe bullizuar aty. Në punë. Gjithë i thash e ktheva fokus, fillova thash i femi një tjetër fokus. Kupton, kur fillon ti monitoron e kthen kokën diku. Në gjë që për ty mund tjetë e pak konsiderueshme. Por qëllon një që aty ku ti fokusohesh, fillon shef gjëra. Se fillon vinë gjërat, pa tjetër. Aty vinë gjërat, aty vinë shkëndijat, vinë shumë gjëra që kanë ardhur në mënyrë shumë, shumë të natyrshme, a kupton, dhe as pak të shpeta. Deri sa patëm bashkë edhe një shkëndi, shumë kështu spontane, më them për momentin, por që... E vërtetha është që unë para kësaj shkëndije, kur them shkëndije, ishte një përqim, po themi, nga të dyja palët, por pas një kështu kontakti afër, as fizik, as, po themi, okay, po as puthi, as i gjefare. Në të kohën, kuptot isha vetëm, single, edhe kisha një mundësi, po themi edhe me një vajzë tjetër, flas pa fokusuar tamam tamam te tek lidhje, po. Ishte një vajzë tjetër në pozita komplet tjera. Që në syrin njerëzve kundërta e bravo. Që në syrin njerëzve mund thoshin ti po, dakord. Aty më filloi të hyen luftë me veten time. Me çfarë po kuptoj, më fal që të ndërpres ti. Më duket se analizat që bën shpesh i bënë vetëm për lojën, kurse ndjesit i respektove kështu. Po, pa tjetër, pa tjetër. Kjo vajzë shumë, vjen nga kjo familje. Ka këto ëndra për të ardhen. Ëndra që në pamundësitë e familjes saja, si ka realizuar kur në jetë. Në një vajzë dha që e re, a kupton, të ketë ëndra dhe ëndra se përmonë, gjeni jemë në ëndra se nuk realizohen kur. Me një besim të plot tek unë, në mënyrën se si unë i shfaqa. Edhe që unë pastaj ata spostoj, si thuash nga jeta ime, ishe detyruar në ato momente që logjika dhe zemra ime se përmonë të fokusoheshin totalisht tek kjo. Por, këtu vjen pika pastaja që ajo duke ardhë, thash, është nga Shkodra. Familja saj është shumë vështirë. Është vajza që më ke thënë më dje dhe jërë që mm-hmm. Po kujdeset dhe për pjesën e akademisë. Po, po, po. Këtu është shumë vështirë pjesa tjetër pastaja që... Sa kështë e filluar Covid-i? Ajo duhet të... Ne duhet të takoheshim bashkë.
Në kohë Covidit dhe bilës kur ishte dhe lockdowni. Në bilë, po. Dhe në ato moment, që ajo të vinë dhe takonte me mua, s'bëj fjalë nga përbaj saj. Nuk më dofte që ajo të ditë nga shumë. Nuk lejonin? Ah, e si ishte dhe koha e... okay, po, asë babaj vetë nuk dinë dhe gjëfare për mua. E dinë dhe vetëm e jema. Ah, okay. Në të momente, po. E dinë dhe vetëm e jema. U takua me mua. Njëherë. Dhe pasaj kur takua herën e dytë, si më thonë ajo vendosi, ta... Do më vendosëm të dy bashkë, të rinim bashkë edhe si më thonë të bashketohen me mua. Dhe erdi, si më thonë, mori plaçkën në shtëpia vetë. Edhe erë të kumë shpinë time. Po pengu i saj është që një javë mbas saj, si më thonë, mbas arës të kumë, babaj saj ndroj jetë, sepse vdiqë nga Covidi. Po. Edhe këtë e ka pas, si më thonë, e ka pengë edhe sot, si më thonë që si që ka pengë... Ikja... Do me thënë nuk pati mundësi për me ndejt në shumë në... Po, pra, po. Shiko, po të fliste e me tjatin që shiko, unë kam një raport, kam një lidhje me dikë e këshu, nuk mund përqafoj shumë letë, për mësë me thënë farë dhe, ndërë morën një veprim, e morën të dy bashkë, pa tjetër. Dhe morën si veprim dhe erit e kunë. Por në të kohë, si më thënë, moment që erit e kunë, i ati e kishtë të kapë Covid-i. E thyu, si më thënë, si fizikë edhe ndrojetë, edhe the ka pengë sot e se dite që nuk arriti, si më thënë, që bëbaj të dinte dhe bilës të më njifte edhe mua dhe të njifja edhe unë tjatën e vetë. Këtu pasaj fillon gjerët e tjera. Këtu fillon bashketesa, që nuk është fare... Keni diferencë në... Kemi diferencë, po kemi diferencë. Dhe ajo është një vajzë që në raport me historitë e mija të shkuara, që për jirë të vërtetës kanë qenë historitë bukra, nuk mund t'i më hojë. Kjo është një gjë tjetër që mua më ka ndryshuar shumë si njëri. Më ka bërë që ta shoh jetën ndryshe, komplet. Më ka dhënë një qetësi të jashtëzakonshme. Unë mund t'a quaj kështu një mantra. Tamam, bashkimi i trurit, i shpirtit dhe i trupit. Është një vajzë olës shumë e fortë, por mbi të gjitha dhe shumë e dashuruar, mbas meja dhe unë shumë i dashuruar mbas saj. Këtu nuk ka nevojë për vënë frazën thonë është besnike, se një raport ku ka dashuri, besnikëri ekziston. Është një vajzë... pa interesa, në të them, sepse unë e shofë të këtë vështrim. Është një vajzë që do të fitoj vetë lekun, në sajtë punës që ja ka, të një profesioni, si më thonë që unë ja kam dhenë, sepse në këtë jetë dhe ne duhet t'japim të këtjerët, i vetëm të marim. Nisë nga marrëdhëniet, po them unë që ke pas, që pa ka shumë i dim. E kishe në i cikë me frikë të pjesën që është pjesë e baletit, si me thënë... Në moment që unë dua të dua dikëllës, nuk e ve frikën në fare e këshu për para, ba, sepse në moment të kur ti fillon fut frikrat, vepërat, apo dhe opinionet, këtu pasaj ti nuk bënët e që do njetë, ba, nuk e di. Jetë është e imja dhe unë dua të shioj ashtu si shumë mendoj të shioj. Unë të thave flinë frazës që fundit unë kjo jam. Do më thënë publiku dhe njerëzit letë më pranojnë, unë nuk është se jam, po themi, badafaquar ma të në ambjente, pa tjetër. Njerëzit, unë e kuptoj që të mirë presin me sy, dhe më njërën si silën, dhe unë kuptoj që edhe mund të përflasin nga pas. Absolutisht. Për mua, ajo që mund vjen kesh në gjithë gjërës që qëllonë ndë njerë që ajo thotë, qëllonë që ushqemi kesh, në ju më në caktuar. Edhe i thëmë, po pëse është qeshë keqë, thëmë unë. Po punë e madhe, thotë, letë vdesë, thotë. Do nuk do tjetoj gjatë. Pëse e thotë të gjë?
Po se s'mon 30 vetëm pa të dhëtë. Ma fëtë shpesh të gjithë. Të shu, pa. Unë kam shumë për treguar për të gjithë, po është, ja. Nga që po shof nga qesja jo, dhe mos do shta është tërë e parë që ti... Je... Gëzuar, që ofshë gjithmonë, ja. Hajde, se është. Me vërte e herë e parë që... Po e gjoja se pak në kishë treguar. Unë kam shumë për të reguar, se nuk të regohen gjërat si një kronikë këtonë në një kohë, se këtu dhe nuk tjepet mundësia për të falur, se zagonisht të pytjet bëhen dhe këshu